Duke nisur nga sot, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit ka dorë të lirë të kryejë ndryshime në nivel drejtorie qarku dhe komisariati, nëse ai e shet arsyeshme se japin impulse të reja rendi dhe qetësisë publike. Prej shtatorit 2024, një praktikë e tillë ishte e pamundur me ndryshime në ligjin e Policisë së Shtetit asaj kohe, i cili japi rrugë konkurimit për nivelet më të larta drejtuese të blut. Për 2 vite me radhë, kjo mënyrë edhe pse në dukje garantonte garë mes drejtuesve apo shefave të komisariateve, më shumë krijoi burokraci dhe efektiviteti në terren la debat për diskutim. Hyn zyrtarisht në fuqi ndryshimet për ligjin për policinë në shtetit. Drejtuesit e policive në qarqe, por dhe shefet e komisariateve tashmë nuk do të zgjidhen më me garë, por do të jetë një zgjedhje e cila do të bëhet nga drejtori i policisë së shtetit. Ligji në fuqi në 2 vitet e fundit parashikonte që drejtuesit kryesor të policive në qarqe, por dhe shefët e komisariateve zgjidheshin me garë, ndërkohë që tashmë ligji ka hyrë në fuqi duke miratuar në Parlamentin Shqiptar prej datës 23 korrik 2026. Ka hyrë në fuqi prej datës 24 gusht, ndërkohë që një tjetër ndryshim në ligjin për policinë e shtetit janë edhe vendosja e gradave për policë të veçantë, të cilët kryejnë akte që kanë të bëjnë me detyrën. I paprekur mbetet zgjedhja e kryepolicit me konkurs edhe në vijim, po ashtu e udhës është parë që edhe drejtuesit e departamenteve të zgjidhen me konkurs pavarësisht se në draftin fillestar u parashikohet të hiqej gara për këtë kategori. Një ndryshim shumë i rëndësishëm është qëndrimi sërish në detyrë i kryepolicit pas përfundimit të mandatit. Skënder Hita pritet të jetë drejtori i parë me gradën drejtues madhor që pas përfundimit të detyrës do të jetë sërish në radhët e bluve. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur asnjëherë për ish drejtuesit që kanë komanduar blut më herët.